Zgjedhjet kanë përfunduar, ku vendet komunale dhe kryetarët e komunave janë zgjedhur. Pa marë parasysh a keni votuar apo jo, të përzgjedhurit kanë përgjegjësi direkte ndaj jush. Është përgjegjësia e tyre të menaxhojnë shkolla fillore dhe të mesme, financojnë shtëpitë e shëndetit, ofrojnë ndihmë sociale, mbajnë përgjegjësi për ndërtimin dhe mirëmbajtjen e rrugëve, ujësjellësit dhe kanalizimit, si dhe grumbullimit të mbeturinave. Antarët e kuvendeve komunale dhe kryetarët e komunave gjithashtu kanë përgjegjësi ndaj jush për organizimin e administratës komunale, në mënyrë që të ofrojnë shërbime më të mira dhe më të shpejta. Të përzgjedhurit tuaj kanë përgjegjësi ndaj jush. Mbani nën kontroll.